formu su odgovorili već i mu se puno više ne pricati, ne ide džišu. Ajde, ajde, bravo! Ajde, go! Ajde! Here part që marrim pjesë në këtë garën ku për të rritë, ku unë me vërtet them, kanë marrë një eksperiencë, dalimi midis ndeshjes e parë dhe ndeshjes ditë, shifet mini ajo eksperienca, posedimin e topin, vetbesimin, ku neve në jetë, jo rasisht ashtë jemi, përsëri jemi në vendin e parë me këtë gjeneratën, edhe ndoshta kemi sukses edhe fatë, bëhemi përsëri kampion që i me gjeneratën 2000, vazhdojmë vitin e arshëm përsëri në to garat në Champions League me për të rritë. Shkendija has a very quality, high quality. Shkendija ka një skuadër shumë kualitative dhe futbolistë mirë, ku disa prej tyre luajnë edhe në ekipin e parë të tyre. Sa i përket skuadrës time, ne kaluam në randin e dytë dhe jam shumë i lumtur që arritëm kualifikimin.